Sot për gjithë krishterët ortodoks është ditë panajiri, sepse në këtë datë ne kremtojmë një martir të madh, Shën Dimitër Mirovlitin, një martir shumë popullor që nga shekulli i 3 e deri më sot nderimi i tij nuk ka psuar së reshturi dhe brez pas brezi nderohet ky dëshmor i madh. Të themi pak fjalë për Shën Dimitër Mirovlitin, i cili lindi në vitin 280 pas Krishtit, vinte nga një familje e pasur nga Maqedonia, por ai bëri edhe karrierë në ushtrinë romake dhe u vendos si prefekt i Selanikut dhe si një konsul që përgjigjej për gjithë Greqinë. Në atë kohë, Greqia ishte pushtuar nga Roma dhe Shën Dimitri thash ishte pjesë e ushtrisë romake. Por pavarësisht se ai bëri një karrierë shumë të spikatur, ngriti veten në pozita shumë të larta për shkak jo të tarafeve dhe punëve të liga, por për shkak të virtuteve të tij që ja vlerësonin edhe shtetarët asaj kohe dhe perandorët, siç ishte Maximilian Galeri. Por Shën Dimitër Mirovliti e shfrytëzoi postën që kishte për t'i shërbyer Krishtit dhe të krishterëve, të cilën në atë kohë ata përndigjeshin në të gjithë perandorinë romake, edhe në Greqi, edhe në Selanik. Madje Shën Dimitër Mirovliti kishte mësuar edhe doktrinën e krishterë dhe këtë ai nuk e mbante vetëm për vete, por në mënyrë të fshehtë ja mësonte edhe besimtarve, sidomos të rive, që kishin shumë nevojë për doktrinën e krishterë dhe moralin e krishterë për të ruajtur nga paganizmi dhe nga shturja idhujtare. Dhe ai kishte një klasë me këta të ri, të cilët i mësonte dhe shumë prej tyre u bën të krishterë, u pagëzuan dhe Shën Dimitri ishte një ngushëllim për të krishterët e Selanikut. Por patjetër që si tha dhe Krishti, në qoftë se do të dëgjojnë mua, do të dëgjojnë dhe juve. Në qoftë se s'do të dëgjojnë mua, s'do të dëgjojnë as juve. Ata që nuk e besuan Krishtin ishin armiqtë e Krishtit, por dhe armiqtë të shenjtorëve dhe të Shën Dimitrit. Kur Maxim Galeri erdhi në Selanik për të bërë therore idhujve në lidhje me luftën që kishte me persët, atëre ai kërkoi që të gjithë të vinin dhe të flionin idhujve. Por Shën Dimitri nuk u paraqit, atëre armiqtë e tij gjetën shkak që të ta spiononin duke thënë se ai është i krishterë. Kur e morën në pyetje, Shën Dimitri pranoi që po jam i krishterë dhe pranoi që të ishin gjithë postet, madje dhe ta burgosin në një birutë, afër një banje publike me lagështirë dhe me erë të keqe. Ajo biruca që shumë e ngushtë, sa i umblo kruspu dhe aty e vendosën dhe në atë pozicion duhet të rinte për një kohë të gjatë. Thuhet që një akrep i madh u ngjit mbas trupit të Shën Dimitrit, i cili nuk mund të lëviste dot dhe kërkoi një vend të pisët, jo të pisët nga ana fiziologjike, po nga të pisët nga ana morale në gjithë trupin e Shën Dimitrit dhe nuk u gjend një vend i pisët, prandaj dhe akrepi nuk gjeti një vend ta pickoj dhe ra i ngordhur. Një shenjë që Shën Dimitri ishte i dlirë edhe në shpirt, edhe në trup, ishte i virgjër. Kjo ishte një merit shumë e madhe për atë shenjtor, sidomos në atë kohë të shturjes që kishin paganët. Por në këtë kohë Maxim Galeri bëri edhe këto, si të them, festat që ishin festa me gladiator dhe kishte marrë edhe një gjigant që quhej Ilie, i cili tatë të krishterët dhe kërkonte që dikush të shfaqej nga të krishterët për të bërë një dy luftim. Atëre Nestori, i cili ishte nxënësi si them i Shën Dimitrit, nxënësi i klasës katekizmit, shkon tek shenjtori në burg dhe i kërkon bekimin dhe ashtu siç Davidi luftoi me Goliathin,
ashtu dhe Shëndimitri, Shën Nestori të luftonte me bekimin e Shëndimitrit, me fuqinë e Perëndisë të Shëndimitrit kundër Ilieut, i cili fyente Zotin e të krishterëve. Atëherë Shëndimitri e bekoi dhe i tha, shko, birim, Zoti i Krisht do jetë me ty. Dhe ndolli çudia që në ndeshjen ndërmjet atë Ilieut që ishte një gjigant dhe Nestori që ishte një shtat i shkurtër, fitoi Nestori. Në moment Nestori ia nguri shpatën në zemër Ilieut, i cili ra i vdekur. Gjithë paganët klithën dhe menduan se Nestori e fitoi këtë me magji, me magjinë që bënte Shëndimitri mësuesi i tij. Kështu që ia prek kokën Nestori duke treguar atë martir, por pastaj vajtën dhe me urdhër të mbretit e vran edhe Shëndimitrin me hesht në zemër. Kështu mbaroi jetën si Shëndimitri dhe Shën Nestori, të cilët janë dy martir, njëri nderohet 26 dhe nesër Shëndimitri pra dhe nesër 27 nderohet dhe Shën Nestori. Shëndimitri u varros, por në varrin e tij ndodhen shumë çudi dhe mrekulli dhe filluai që nga varri i tij të dilte një ujë ajazmot, boronte ujë dhe më vonë kur u hap varri nga eshtrat e tij, nga trupi i tij doli miro e shenjtë që vazhdon edhe sot e kësaj dite. Pra nga eshtrat e tij buron miro. Një shenjë e shenjtërisë të tij të veçantë, që Zoti jepte disa shenjtor për të na treguar se ai ka një lavdi të madhe në qiell dhe është një ngushëllim për besimtarët në tokë. Më vonë në shekullin e 5 në varrin e Shëndimitrit u ndërtua një kishë e madhe bazilik që është dhe sot e kësaj dite në Selanik dhe aty gjendet siç dim edhe Lipsani dhe kush ka pasur bekimin të shkojë është falur tek Lipsani Shëndimit dhe ka ndier atë aromën aq të mirë që buron vazhdimisht, por dhe atë vaj aromatik që del për eshtrave të Shëndimitit që është për bekim, shërime, sëmundje dhe lëngat. Sot nuk do flasim thjesht për jetën e Shëndimitit dhe mrekullitë e Shëndimitit, sepse janë të panumërta dhe nuk na dilte koha, por sot do të flasim për martirin. Çfarë është një martir? Kemi dëgjuar për martirët, siç ishte edhe Shëndimitri, por sot ka koncepte të ndryshme për martirët, ka disa martirë që pranojnë t'i vrasin, ka disa martirë që quhen martirë që vrasin të tjerët, duke menduar se kështu i shërbejnë Zotit. Por çfarë është një martir në këtë vështrimin e krishter? E para do të dim se fjala martir vjen nga greqishtja, që do thot martiria, do thot dëshmi, dëshmoj. Dhe dikush dëshmon, dëshmon aspektin politik, juridik dhe fetar. Dhe martirët e krishterë janë ata martirë që dëshmojnë për Krishtin. Pra, dëshmojnë jo vetëm me fjalë, por dëshmojnë deri në gjak. Ashtu siç Shëndimitri, Shën Nestori dhe shumë shenjtorë të tjerë martirë. Këta nuk ishin alien, nuk ishin supermena, ishin njerëz me mishë e gjak, siç jemi ne, ishin njerëz të moshave të ndryshme, duke filluar që nga fëmijë, kemi martirë që nga mosha 3 vjeç, deri në moshën e thyer 100 e ca vjeç që kemi dhe Shën Rallambin. Pra, ishin të gjithë moshave, ishin të profesioneve të ndryshme, ishin individ, ishin familje, ishin të varfër, ishin të pasur, pra ishin, si që thash, me pozita të ndryshme, të thjesht, dhe deri dhe mbretër martir. Pra ishin dhe të kove të ndryshme. Por, të gjithë ta martiri i bashkon një gjë e përbashkët. Ata u martirizuan nga dashuria për Perëndin, Triadik, Atin, Birë dhe Shpirti Shenjtë, u bën vëlezër të Isu Krishtit, sepse u bën të ngjashëm me vdekjen e Krishtit, që është kurora e martirëve. Kurora e martirëve është vetë Zoti Jezu Krisht, i cili vdiq vullnetarisht për lavdin e Zotit dhe për shpëtimin e njerëzit. Isu Krishti është kreu dhe kuptimi më i lartë i martirit në Zotin, është modeli dhe tipi i përsosur i martirit. Në filimin e ti, vullnetar si qingji përëndit që shtyrën mëkatet e botës, Zoti Jezu Krisht i jepë dëshmi më të lartë të besnikëris
të misionit ti që ja caktoi ati Perëndi. Gjithë shfaqja e birit të Perëndis në tokë, si bir njeriu, tregon dashurin e përmbiboshme të Perëndis për njeriu. Ashtu si që na thuhet dhe ungjilli sipas Juanit, aj shumë me deshi Zoti botën, sa dha birin e ti që kush do të besoj të ka i mos të mbas, po të ketë jetë përjeshme. Por gjithashtu, martirizimi i Krishtit është përgjigja më e përsosur e dashurisë frijuese që njeriu, njeriu Krisht, bën në emër të njerëzimit ndaj Perëndis. Pra është përmbushja e ligjit, dua e Zotin me gjithë mendje, me gjithë zëmër, me gjithë shpirt, me gjithë fuqin tënde. Dhe vetë Zoti i Krisht tha, unë nuk kërkoj vullnetin tim, por vullnetin e atij që më ka dërguar. Dhe vullneti i Atit ishte që biri i tij si bir njeriu të vdiste vullnetarisht për shkruar mëkatet e njerëzve. Shpëtimi i Perëndis për njerëzit kalon domosdoshmërisht nëpërmjet vuajtjeve dhe vdekjes së Krishtit, sepse mëkati i njerëzimit lahet vetëm me gjak. Dhe prandaj Krishti erdhi dhe u flijua si qingji Perëndis që shkruan mëkatet e botës. Ashtu si thotë apostulli Pavli, letra drejtuar Hebrejve, Zoti, pra Krishti, hyri një herë përgjithmonë në shenjtërorën, jo me gjakun e cjevëve dhe viçave, por me gjakun e vetë dhe fiton një shpengim të përjetëshëm dhe ka për neve njerëzit. Martirizimi i lavdishëm i Krishtit ka themeluar kishën e krishterë. Ashtu si nga brinja Adami doli Eva, ashtu dhe nga brinja e Krishtit e cila u shporua me hesht, doli gjakë dhe ujë, dhe në përmjet gjakut, ujt dhe gjakut u themelua kisha. Ujë është simbol i misterit pagëzimit. Dhe gjaku është simbol i misterit kungimit. Pra, me anë të ujë dhe të shpirtit, lindemi dhe bëjmi pjesë e trupit, rilindemi, pra bëjmi pjesë e trupit Krishtit, bëjmi kisha e Krishtit, dhe me anë të gjaku ti ne kungohemi. Dhe kështu pra, kisha është trupi Krishtit, është ndërtesa e Perëndis, ku guri i qoshes është Krishti. Dhe gjithë pasaj apostujt janë gurë themeli, dhe pasaj vinë shenjtorët si një gurë dhe kjo rritet kjo ndërtesë gjatë shekujve. Flasim për kishën mistike, jo thjesht për kishën prej guri. Por dhe kjo kishë prej guri është simbol i asaj kishe të padukshme. Dhe ashtu si Krishti sakrifikoi jetën e vetë dhe gjakun e tij për vullnetin e Perëndis, kështu edhe të krishterët janë thirrur dhe ata të flijohen deri në gjak sipas vullnetit ynor. Prandaj në kishën e Krishtit besimtari martir merr një kuptim të ri. Ai është imitim i vetë Krishtit, pjesëmarrja e plot në dëshminë dhe në veprën shpëtimtare të Krishtit, siç mësoi dhe vet Zoti. Shërbëtori nuk është më i madh se i Zoti. Nëse më kanë përndjekur mua, do t'ju përndjekin edhe juve. Gjaku i martirëve bashkohet me gjakun e Krishtit dhe bëhet gjak për shpëtimin e botës, ashtu si përsëri apostulli Pavli thotë. Tani gëzohen në pësimet e mia për ju dhe mbush mungesat e shtrëngimeve të Krishtit në mishin tim për trupin e atij që është kisha. Të gjithë krishterët besnik, pasi morën kryqin dhe ndoqin Isuin deri në flim, kontribojnë në rritjen e kishës në mbar botën, sidomos me vuajtje dhe me martirizim. Kjo është arsyeja që aty ku martirizohet një martir, ndërtohet një kishë, ku zbret hiri i Perëndis për të shenjtëruar vendin edhe njerëzit. Ne kemi shumë raste, për shembull, kemi manastirin e Shëvlashit, pse është një manastir shekullor, që nga shekulli i 3, sepse ne dim që ashtu është martirizuar një shenjt lokal, i rëndëshmor Shënvlashi. Dhe prandaj, ai manastir, ajo kish është shekullore dhe po qëndron dhe do qëndroj deri në fund të korave. Por, si pas kanoneve kishtare, në çdo kish, duhet pa tjetër të ketë lipsane martirësh. Në atë vënd, ku nuk është martirizuar një shenjtor, si që përshëm mund tjetë kjo kish këtu, përsëri, në altarin e kishës vendosen lipsane martirësh që vjen në altar, pra betonohen aty ose ngurosen aty, ose është në antimisin, e cila është një pëllur, ku vendosen mbi altar dhe në cepat e asaj ka gjithmonë lipsane martirësh. Asnjëherë nuk kryhet një liturgji hyjnore në kishën ortodokse,
në altarët e kishës, pa qenë lipsan martirësh, jo lipsan shenjtorësh, duhet pa qenë, pa tjetër të jetë lipsan martirësh. Kuptoni? Kjo të regon se sa lavdi të madhe kanë martirët në kishën tonë ortodoxe. Mundimet e Isuit nxjerrin në pa dhe tiparet që do të prekuptojnë këtë tutje martirin. Ashtu si Isui në agoninë e tij ju shfaq një angjël, mbani mend në kopshin e Gjetsemanis, Zoti Krisht ishte në agoni duke thënë ati im, në është e mundur largoje këtë kupë lidhërimi nga mua, dhe këtu filloi martirizimi i tij shpirtëror, sepse ai po njifte gjithë mëkatet e njerëzimit që po ngarkoheshin mbi të dhe po provonte rebelimin e njerëzit, dhe ai nuk mund ta duronte dot të ishte i ndar nga ati, prandaj edhe djersa e tij u bë si gjak dhe pikoi në gur. Dhe aty thot u shfaq një ëngjël që i dha fuqi. Pra, kush ishte përgjigjja e lutjes? Ati dërgoi një ëngjël duke e thënë, nuk është e mundur të largohet kjo kupë. Ti duhet ta pish atë kupë, por i dha si njëri që ishte i dha edhe fuqi për së larti. Të njëjtën gjë ndodhi me martirin, i cili duke qenë shembulli i Krishtit dhe do të qëndroi me durim, patjetër si njëri, ai është i dobët, ë? Sepse shpirti është i gatshëm, por trupi është i dobët, thot Zoti. Por, Zoti do t'i japë atij fuqi. Dhe po të shikojmë në jetët e shenjtorëve, ata duruan jo thjesht nga fuqia e tyre fizike, sepse mirë kishte atlet të fortë, po ishin dhe fëmijë, ishin dhe vajza, ishin dhe pleq. Ku e gjetën fuqinë fizike të duronin dhimbje? Patjetër që ju dha fuqinë nga Zoti, siç edhe Krishti i erdhi fuqi nga angjëlli. E flasim Krishtin si njeri, se si Perëndia ai s'kishte nevojë për fuqi. Dhe ashtu si Krishti qëndroi përpara sinedrit të judeve, pra pushtetit judaik fetar, ose Pilatit, pushtetit laik, dhe u akuzua padrejtisht, ashtu edhe shenjtorët shpeshherë do qëndronin përpara mbretërve dhe pushtetarëve, por edhe përpara fetarëve fanatik, duke i akuzuar ata padrejtisht. Dhe ashtu si Krishti duroi deri në fund martirizimin, dhe nuk e la kryqin, pavarësisht sa i tundoheshe nga judejt, zbrit nga kryqi dhe ne do besojmë, po Krishti qëndroi në kryq deri në fund, derisa tha, mbaroi, dhe në duart e tua e dorëzoi shpirtin tim, pra i tha Atit, kështu edhe martiri duhet duroj deri në fund martirizimin, sa të dorëzoi shpirtin e tij tek Zoti. Një nga shembujt e imitimit të Krishtit është edhe Shën Stefani, sepse Krishti i fali armiqt. Ju mbani mend që Zoti Krisht në kryqë nuk shau dhe mallkoi siç bënin zakonisht ata që kryqëzoheshin, por ai u lut dhe për armiqt e tij, për ata që shanin e mallkonin, e turturonin, e përqeshnin edhe në ato momente agonie në kryq. Fali o A se nuk din çka bëjnë. Pra, të njëjtën gjë duhet bëjnë dhe shenjtorë. Dhe e tham, shembulli është Shën Stefani, që quhet martiri i parë, i cili, kur u akuzua padrejtisht nga judejn dhe nga sinedri, dhe akuzuan si blasfemus, sepse a i tha, ja, shikoj qiellin e hapur, dhe birin e njeriu që qëndrojnë në të djathtë të lavdisë Perëndisë, dhe ata than, blasfemi, dhe meriton të vdesi me gurë, si që lapidoheshin blasfemuset, po pavarësisht se fytyra e Shën Stefanit u ndriçua se fytyra ëngjëlli, prap ata e vranë me gurë, po Shën Stefani, mori kurajo dhe ra në gjuhin dhe thiri këto fjalë. O Zot, mos ja ngarko atyre këtë mëkat, dhe kështu fjeti në Zotin. Pra, imitoj Krishtin që i fali armiqt. Të njëjtin gjë duhet bëjnë të gjithë martirët, edhe pse janë në mundime çnjerëzore dhe në agoni për jetën, ata nuk duhet të shajnë dhe të mallkojnë, por duhet bekojnë dhe të falin armiqt e tyre. Vetëm atëre, kjo quhet një vdekje martirike. E gjithë reja e martirëve është shumë e madhe. Janë sa yjet e qiellit, dhe kush nuk do të tentojë të numërojë yjet e qiellit, është e katë pamundur, ashtu edhe neve e kemi të pamundur ti përmendim dhe me emra të gjithë martirët. Prandaj martir kanë në çdo kohë dhe do ketë deri në fund, derisa të plotësohet numri i tyre, që duhet të vriten, siç na thotë libri i zbulesës. Martirët i njeh vetëm Zoti, të gjithë martirët. Kurse kisha, njeh vetëm disa prej tyre. Për shembull, vetëm në
nga shekulli i parë deri në shekullin e tretë, në fund të shekullit të tretë, njihen të shkruar 11 milion martir. Por nga shekulli i tretë deri më sot, sa milion martir ka pasur në shumë kohra për ndjekjes, siç ishte edhe koha e ateizmit komunist. Por edhe sot e kësaj dite ka martir të krishterë që vriten. Kështu që numri martirëve shtohet gjithnjë e më tepër që i di Zoti. Prandaj dhe kisha, për t'i kujtuar të gjithë martirët, vendosi një ditë kur kujton të martirët e njohër dhe të panjohër. Më vonë, brenda këtyre shenjtorëve martirë u futën dhe shenjtorët të shënarë, që janë martirët e ndërgjegjes. Dhe prandaj, kjo u pasaj u quajtë dita e gjithë shenjtorëve që e festojmë mbas Pentekostis. Kisha ortodokse, këta martirin nda në grupe të veçanta, edhe ju ka vënë emër të veçantë, për t'i nderuar dhe për dhe t'i studiuar, me meritat e mëdha. Martirët që u dalluan një rezistencë të fortë, me një kohë të gjatë dhe me mundime të shumta quhen martirë të mëdhenj. Siç është Shën Dimitër Mirovliti, martir i madh, Shën Gjergji, martir i madh, Zonja Shën e Premte, martira e madhe. Pastaj kemi dhe martirët të cilët vinin nga grupi i klerikëve që quhen hieromartir, pra që ishin edhe priftërinj, edhe episkop dhe diakon, pra ishin klerik të kishës, por ishin u bën dhe martirë. Kemi martirët të cilët ishin oshënar, ishin asket, po dhe bën martirë, quhen martirë oshënar. Kemi martirë të cilët u martirizuan mbas rënjes së Konstantinopolit në 1450-ën, dhe këta martirë quhen martirë të ri, por në martirë të ri hyn gjithë martirët të cilët janë martirizuar gjatë kohës së sundimit osman, por dhe gjatë kohës së komunizmit, edhe sot quhen martirë të ri ose neo-martirë. Dhe pra këta janë grupi i martirëve të cilët ndahen në grupime ndryshme thjesht për të studiuar, por të gjithë ata janë të përbashkët me emrin martir. Të gjithë këta martirë dhanë frymën e tyre tek Perëndia mbas vuajtjeve të rënda dhe të shkaktuar nga mania e djallit dhe e shërbëtorëve të tyre, të cilët i friksoshin besimit të këtyre krishterëve. Kaq të frikshme ishin tortura që u bënin këtyre martirëve, të cilat neve kur i lexojmë edhe në përsinaksar sot, mendojmë që janë sipas hiperbolike. Madje sot në këtë krishterimin liberal, në këtë krishterimin si them modern, ka ndikime për ta hequr nga jeta e martirit këto vuajtje, këto si them tortura, sepse sipas këtyre këto ndikojnë negativisht e njerëzit, i trëmbi njerëzit dhe duken si hiperbolike, duken si mite. Po kjo vjen se këta nuk e njohin vërtetë do të thotë ti jesh një martir, sepse vetë kur nuk janë martirizuar, nuk kanë vuajtur as shpirtërisht, as truporisht, sepse e ka kaluar lehtë, dhe prandaj duke mos vuajtur vetë nuk kupton se ç'do thotë vuajtje. Por martirët vuajtën me të vërtetë. Edhe vuajtje shpirtërore, por dhe vuajtje fizike. Martirët në fillim, si them, tundoheshin që të heqni dorë nga besimi duke bërë lajka atyre, duke i treguar se nëse juve do heqni dorë nga besimi do ktheheni në paganizëm, ose do mohoni Krishtin, do shkeni kryqin e tjera e tjera, ata do të merrnin famë, do të merrnin pasuri. Madje tregoi që shumë vajzave të reja, siç ishte edhe zonja Shën e Premte, Shën e Katerina, Shën Irini, ju premtua se do të martoheshin me mbretër, me bim mbretësh, me perandor, në qoftë se ata do mohonin Krishtin. Por ato nuk pranuan. Ata nuk pranuan, sepse ata ishin të fejuar me Krishtin, me dhëndrin e shpirtit, dhe pasurinë e kësaj bote, lavdinë e kësaj bote e shikoni si ple. Se vërtet kështu është, çdo gjë në këtë botë është një gënjeshtër. Por pastaj fillonin torturat, ju tregonin mjetet e torturave, dhe pastaj fillonin torturat tek trupat e martirëve, që ishin kamzhikime, ishin rrota që vërtite dhe e priste trupin e shenjtorit, shqyrja e gjymtyrve, dhe shumë të tjera, ose prerja gjymtyrve, ose futja në përkazane me zjarre, me zifte, me e të tjera e tjera, rrjepja, prerja e kokës ishte në fund fare, nga që martirët i durojnë të gjitha vuajtjet,
Atëherë ata skinin çfarë bënin, atëherë u prisnin kokën. Dhe kështu e përfundonin jetën e tyre duke e skuqur gjithë trupin e tyre me gjak, si me purpur, si me atë robën mbretërore, dhe kështu paraqiset shpirti i tyre i lavdëruar tek Zoti dhe merrnin kurorë të pafishkur. Por gjithmonë kur i dëgjojmë këto gjëra, themi si duruan martirët të tilla vojtje. E thamë dhe përsërisim. I duruan me fuqinë e Krishtit. Krishti bashkë martirizoi me ta. Ku një martir vuante dhe vuan dhe sot e kësaj dite, ai nuk është i vetë. Është Krishti bashkë me të në shpirtin e tij, në trupin e tij, që bashkë vuan me atë. Pra akoma Krishti bashkë vuan në mënyrë mistike, bashkë torturohet me besimtarët e tij, bashkë kryqëzohet Krishti. Prandaj ata duruan, sepse dhe Krishti tha, pa mua nuk bëni dot asgjë. Kurse me Krishtin ata bën atë që imituan Krishtin, i cili duroi deri në fund, dhe ata duruan deri në fund. Martiri është si ai teli, si t'i japim një shembull të thjesht, është si ai teli i cili kur është kështu i thjesht mund ta kapësh, mund ta përdredh, mund ta coptosh. Po merre telin dhe futen korrent. Kush mund ta prekë telin? Askush. Kështu edhe martiri, sa ishte një njeri pa u lidhur me Zotin, mbi të mund të shtrojë një dhunë të thjesht dhe ai më njëherë ndoshta do monte. Po kur ai luteshe dhe ishte në lutje të vazhdueshme me Zotin, ai nuk tundesh nga besimi, sepse Krishti ishte brenda atij. Dhe Krishti bashkë me shpirtin e tij, me gojën e tij pohonte se ai është i Krishtit, se ai është i Krishtit. Prandaj kështu duroni martirët. Asnjëherë nuk ishte thjesht një vuajtje personale. Prandaj gjithmonë neve kur nderojmë një martir, ne mblidhemi për të lavdëruar Zotin në fillim. Siç ishim sot për Shëndimitrin. Ne lavdërojmë në fillim Perëndin, Zotin Jezu Krisht, i cili e tregoi Shëndimitrin martir, dhe pastaj nderojmë Shëndimitrin që bashkëpunoi me irin e Krishtit, me irin e Shpirtit Shenjtë dhe u tregua dhe ai një martir. Apostulli Shën Pavli, i cili vuajti shumë për emrin e Krishtit, tha, sepse juve thot, juve ju është falur hiri i Krishtit, jo vetëm ti besoni atij, por dhe të pësoni për atij. Për atë martirët dyshojnë nga të tjerë që vdiqin në vuajtje dhe tortura, ka shumë njerëz që kanë vdekur nga vuajtje dhe torturat, për shkak të gabimeve ose shkeljeve të ligjit, po këta nuk quhen martirë, pavarësisht se patën një vdekje të dhunshme. Martiri quhet ai që vdes për të vërtetën absolute dhe dashurinë e përsosur që është në Zotin. Ky quhet martir, sepse kemi dhe nga ata që shkojnë në luftë edhe vdesin si dëshmorë. Pavarësisht se është bërë një tentativë që dhe dëshmorët e luftës që japin jetën për dashuri për tjetrin dhe për atdheun të futen bashkë me martirët, kisha nuk ka pranuar. Sepse martir në kuptimin e vërtet dhe të plot të fjalës quhet ai që vdes për Krishtin. Dhe ai që vdes për Krishtin ka një vdekje martirike për Krishtin, ai menjëherë shenjtërohet. Ai menjëherë kanonizohet dhe menjëherë ai nderohet nga të gjithë si një shenjtor. Pra nuk kalon atë procesin që kalon dikush tjetër që kisha u lumton jetën e tij dhe pret një kohë të gjatë për të pritur dëshminë nga Zoti, te varri i tij ose diçka tjetër, por martiri menjëherë bëhet një shenjtor. Dhe ka një lavditje të jashtëzakonshme. Martirët janë të parët që shkojnë tek Zoti dhe të parët që i dërgojnë njerëzit për ndihmuar njerëzit. I dërgon Zoti për ndihmuar njerëzit. Pra, kanë një guxim të madh tek Krishti dhe kanë një dashuri të madhe për njerëzit. Prandaj dhe kisha nderon shumë martirë. Prandaj kemi shumë kisha me emrin e martirëve, sepse janë shenjtorë shumë të dashur për Zotin dhe shumë të dashur për njerëzit. Mund të themi se martirë do të ketë deri në fund, e thamë atë dhe përsërisim, dhe po të lexojmë librin e zbulesës, na thuan këto. Dhe ja pash një turm të madhe, të cilin askush nuk mund ta numëronte për gjithë kombeve dhe fiseve, kombeve dhe gjuve. Këta qëndronin në këmbë dhe përpara qingjit Krishtit, të veshur me petka të bardha, me palma në duar dhe përtisnin me zë të madh, duke thënë: "Shpëtimi është i Perëndisë sonë, që është ulur mbi fronë dhe i qingjit." Dhe Shënjoani pyet, kush janë këta? Dhe përgjigjet një nga pleqt, që ishte në mbretërinë e Zotit. Këta janë ata që kanë ardhur nga shtrëngimi i madh dhe kanë larë rrobat e tyre me gjakun e qingjit.
Prandaj janë përpara fronit Perëndis, dhe i shërben atij ditë e natë në tempullin e tij. Dhe ai që i ulur mbi fron do të rrim që fron do të rrim mbi ta dhe nuk do të kenë muri, as nuk do të kenë më eti, as nuk do të këdas më dielli as fare çdo vap, sepse qingji që është mes të fronit do t'i kullos dhe do t'i pri në burimet e ujrave të gjalla dhe Perëndia do të fshish dolot nga sytë e tyre. Pra libri i zbuler na tregon rrejn e martirëve që janë nga të gjithë kombet, që ka një lavdi të veçantë për para Perëndis, dhe Perëndia kujdeset për ata në përjetësi. Por, të dashur më Krishtin, edhe sot është kohë martirëve, dhe po presim një kohë martirizimi, sepse fundi historisë e njerëzimit do jetë me një përndjekje të pashëmbull ndaj kishës dhe të krishterëve. Prandaj, mos kujtoni se do vi një kohë paqe, ku gjithë bota do të pranojë krishterimin dhe gjithë njerëzit do pranojnë Krishtin dhe pastaj do vi një paqe ashtu si ishin ndërojnë njerëzit ose fantazojnë njerëzit. Jo, jo. Zoti dhe shenjtorët dhe libri i fundit i zbulesës na thotë krejt ndryshe. Na thotë që e keqja do marrë shumë pushtet sa do hypi në vend të lartë dhe do ta mundi popullin e Perëndisë. Pra do t'i mundi krishterët në anën institucionale dhe krishterët do të përndiqen me një përndjekje të pashëmbull që do ndodhi në kohën e Antikrishtit, që po pritet të vijë dhe po afron ora e tij. Dhe në kohën e fundit do ketë martir shumë të mëdhenj. Madje martirët e kohës së fundit do të jenë më të mëdhenj se martirët e kohës së parë. Një traditë e kishës na thotë që apostulli Pavli, i cili flotëroi u mor në qiellin e tretë, Zoti Jezu Krisht, si thot apostulli Pavli, un par gjëra që nuk thuhen dot me gojën e njerëzit, pa di një parajsë, një pjesë të parajsës, një aneks mund themi të parajsës, që ishte bosh fare. Po ishte vendi më i bukur i parajsës, më i lavdishëm i parajsës. Dhe thuhet që apostulli Pavli i thot Zotit, pse këtu nuk e futur shenjtor? Dhe Krishti i tha, nuk janë të denjë për këtë vend. Dhe apostulli Pavli thot, si nuk janë të denjë? Ka shumë martirë, ka shumë shenjtor. Jo, thot. Sepse vërtet ka shenjtor të mëdhenj dhe spikatur, si që nderojmë dhe ne, por këte ka mërurëtur për martiret e kohës së fundit, të kohës antikrishtit. Pse? Sepse në atë kohë dhe në çdo kohë, ju i tha Krishti dhe të gjithë, kam pasur një ngushëllim, kam pasur një përkraje, kam pasur një mbështetje, kurse në kohën e antikrishtit do jenë të vetëm të krishterët. Me ndërgjegjin e tyre, sepse as dy nuk do bëhen dot bashkë, sepse do jetë një përndjekje e jashtëzakonshme që do filloj në shtëpi, në familje, në shoqëri dhe kudo. Dhe ata, duke u përleshur me antikrishtin, që tek ai do jetë satanaj dhe me forcën më të keqe, më të ligë të djallëve dhe demonëve mbi tokë, ata pra meritojnë të bëhen martirët më të mëdhej. Kështu që jemi thirrur për martir, për të dëshmuar për besimin, jo vetëm me fjalë, po jemi thirrur për lavdinë e Zotit dhe ku ta kemi atë privilegj, të kemi dhe martir me gjak. Dhe sot kam martir. Dhe sot shikoni lajmen të krishterët përndiqen. Edhe në Izrael, edhe në Palestinë, ka të krishterë që po martirizohen nga kjo luftë. Po ka dhe në vende tjera ku të krishterët vritet ju pritë koka, digjen ata e kishat e tyre, trupat e tyre. Pra, gjithmonë ka martir dhe sot ka martir dhe martirët janë ai gjaku, që bashkojnë me gjakun e Krishtit dhe mban ndërtesën e kishës. Jo vetëm ndërtesën e kishës, po mban dhe bota që mos prishet. Sepse ata i luten Zotit, fali o atë, se fali o Zot, se nuk din çka bëjnë. Fale këtë brez, fale këtë njerëzim, për hir të gjakut ton fale. Por dhe martirët janë ata që i thonë dhe Zotit, deri kur o Zot, do t'i lësh njerëzit mëkatar dhe po të lexojmë zbulesën e thotë. Edhe pak, derisa plotësohet numri i atyre që do vriten si ju. Kur të plotësohet numri i martirëve, ajsa ka vendosur Zoti në dijen dhe providencën e tij, atëherë do vi fundi i botës. Do vi Krishti bashkë me angjët dhe do bëj gjyqin e madh. Martirët dhe shenjtorët do ndriçojnë si yjet e qiellit, si dielli, kurse mëkatarët do jenë të zi dhe do futen në nën tokë për të dënuar përgjithsisht. Dhe atëherë Zoti krijoi qiellin e ri e tokën e re ku do vinë e do jetojnë përjetësisht në këtë tokë martirët dhe shenjtorët, ku do ketë vetëm drejtësi, paqe dhe lumturi.
Prandaj të dashur më Krishtin, le t'i marrim si shembull martirët dhe të gjithë jemi thirrur për martir, për martiria, për dëshmitha, jo vetëm me fjalë, jo vetëm me jetë, por sipas providencës synore edhe me gjak. Prandaj dhe lutemi të kemi një fund të krishter me pendim, rrëfim, kungim, paqe ose dhe martirizim. Amin.